Puqesh edhe jeton jetë të lumtur gjithmonë. Nuk besoj se kam kërkesa. Jo, abstrakt. Po tani askush s'ka kërkesa çmenduri. Po për shembull unë e kam shumë shumë probleme kur pyesin kështu që për shembull atë si e mendon ti si të si dashur jo perfekt. Nuk ka problem se cili është si është, se cili do çfarë do. Jo. Kam dy tre gjëra që nuk i toleroj në mënyrë absolute. Dhe sa të gjej ti po veç i pin cigaret. E dua të Po gjatë. edhe s'duhet të jetë shumë xheloze. Pak le të jetë, po jo shumë. Për shembull ja kjo për mua është Edhe unë se du xhelozi. Pak pak le të jetë, po jo shumë. I femër, i femër xheloze me mua s'do mbijetonte dy ditë. Një mashkull xheloz me mua. Nuk ka shans. E di pse se neve ja, është kjo gjëja që po tolerojmë. Shans nuk ka. Jeta jonë neve Ma do puna pra, kam punën të atij që kam bërë me një, për neve dhe mi femër xheloze me mua s'do rrinte dot dy ditë. Tim liri janë këto baza që Një femër mirë kuptu, pak xheloze jam dakord unë se. Po, pa xhelozi fare. Pak xheloze se edhe mos jetë xheloze fare nuk e du. Do të thonë të jetë. Jo, jo. Me ne fregiste. Të shi s'më, nuk më të rrish në kështu me nusën, a, si si më Po s'ka, po s'ka, po s'ka femër që do që është xheloze. Shaka, Jo, do ketë lezetin, do ketë se kam fare tipar. ngacmimin, Absolutisht fare. do ketë i çik As për shaka nuk e bëj të tipit që, ha, po të shef Greta, as të Nuk as për është puna, shaka se nuk kam është ajo bërë. xhelozia. Mjafton mos ketë degradime. Nuk është ajo xhelozia. Pastaj Ajo xhelozia- xhelozia e smur, e tepruar, Po e pra, po, kot. këtë po them. Cila është ajo e tepruara? Kjo është kjo që thotë që at pa Greta. Sa herë të shef filanit është pse pe. Kthej Se fyt të bëjë kthej. që shef Greta. Kush s'ma hapi telefonin? Kush shkruajti? Kush po Jo, shkruan? është shëmtuar, Këto tipe s'ka lidhje. për shembull, Ka një xhelozi, ka një xhelozi tjetër që është shumë e shëndetshme dhe që është shumë. Varet në si ta drejton. Këto janë paranoja. Se mund të Ato, thotë, o, na se më ato do që shkruaj. thua ti është normal, Me shaka, se është me emocion te. njerëzor. E përzi. E shëndetshmja normal që E është normale, përziqi, edhe është e kupton? bukur. Kur zë thot, ku ka ishe? Ha? Me të vërtit më ndryshe. Ai shpejt shtëpi, bë, rë, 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 me karrin ti. Që të kuptosh ti, Është minat këta. gruaja ka gjithmonë të drejtë. Kaq. Kjo, jepe, jepe dorën, jepe dorën, Folim realitetin. jepe dorën. Fol, po. Folim, folim. Nuk e fol si Përmirësuar. A di se, të folim realitetin. Femra është më inteligjente Ja, në disa këtu do gjona. medaljo më kjo është trau, drejt, që është the ti drejt, po ke kërkon dhe mendime, se sepse je Edhe ne jemi të ngarkum, jemi shumë ngarkum, ne kemi me një tjetër. Për këtë doja me Femra mbledh familjen, femra ma familjen. Po nuk she femra në shtëpi, marrin fund gjithçka. Mashkull i fort ka një femër shumë të fortë për krah. Sepse E trego çfarë nuse e ke të them, ça mashkulli Gjë je. Florë, patjetër, unë tani nuk ditë gatoj, nuk ditë lajt, them realitetin. Po, e Për kam zotin e mot Jo, ta jo, tamam. jo, për meshkujt shif. Ti hy domethënë tash unë, meshkujt. unë i bëj punë, Po, se nuk ta për marr ty. kokën Po se lart. bëj Po, jo dot, korrekt, jo korrekt. nuk e bëj dot. Do, ora normal që do punojnë unë këtu. Nuk ka fare. Zbot, nuk ekzistoi ajo pjesë. Po të ta ngre kokën do ta ul.